Institucioni nacional, ansambli muzikor i Republikës së Maqedonisë së Veriut Tetov, në skenën e Qendrës për Kulturë në Tetov, realizoi koncertin festiv në tingujt e nëntorit, me të cilin u shënuan datat historike të kombit shqiptar. Për para publikut, interpretoi orkestra simfonike në ndrejtimin e dirigentve Agona Qupi dhe Premtim Etemi. Si dhe solistët e njohur Besarta Murtezani, Jetmire Xhepi, Lautrim Zejnulla, Diana Malolari, Pajaziti dhe Betim Shabani. Gjithashtu në këtë koncert si mysafir mori pjesë dhe u prezantua Okteti Koral Ilirikum Tetov. Në repertuarin artistik u luajtën vepra maestrale të kompozitorëve të njohur shqiptar si Çezk Zadeja, Prenk Jakova, Lorenz Antoni, Avni Mula dhe shumë të tjerë. Është një kënaqësi e jashtëzakonshme që sonte jemi në koncertin e kushtuar muajit të shenjtë të shqiptarëve nëntorin dhe koncert i cili do të interpretohen veprat të kompozitorëve shqiptar dhe kryesisht me solistë nga qyteti i Tetovës. Tani Tetova është e pasur me një institucion plus të kulturës dhe ky ansambël muzikor tani edhe tutje do të jetë shtëpia të gjithë artistëve, të gjithë atyre studentëve të cilët mbarojnë fakultetin e muzikës dhe të cilët kanë qenë në udhkryq. Ky koncert u realizua për ndër të festave më të mëdha të popullit shqiptar, 22 nëntori, dita alfabetit shqip dhe 28 nëntori, dita e flamurit. Institucioni Nacional Ansambli Muzikor në Republikën e Maqedonisë së Veriut Tetov mbetet i përkushtuar në pasurimin e ofertës kulturore, promovimin dhe afirmimin e veçorive të gjuhës dhe alfabetit të shqiptarve, por edhe të veçorive identitare të gjitha komuniteteve që janë pjesë e pandashme e pasurisë gjuhësore dhe diversitetit kulturor të Republikës së Maqedonisë së Veriut, tha në deklaratën e tij për mediat. Udë, drejtori i këtij institucioni Ardian Ismaili. Projekti u mbështet nga Ministria e Kulturës dhe Turizmit të Republikës së Maqedonisë së Veriut.